Edhe kjo i bjen që kështë s'ma kari që i rosh, po as na nuk e rrujmë karin për Jozin, as kush e Jozi, se po ja u thëm. Edhe kjo me që e do një dëshmu, nuk na ha kari hiq. Jo po fush. Pikën, e, shit emër, shito, brilant, e kam pas vlla. Kur kam najtu në fushkuqe, e kur kam bo budallishe une, nuk i kam jopë qëta njerëz. E sa për burrni nuk më rruhet kari hiq. Jo për ta, po kush i vjen mrapa atina, se po ja u thëm, bro. Edhe gjesti janë njëri jem, pra, me që keni ra njëri tem, me keni më rrujt karin edhe mu, pra, edhe me që doni kështu ju komentet, as më rruhet kari për ju, hajde një më kofshi burra, e bjerini kur tjetë me mu. Ka shpejt, pra, me që e dashini kështu ju. Mbyll qira meshkuj, laskara meshkuj, pa bes. Të pa bes, kaq. Mua, mu 34 vjetë Tiranë, jo Markimedi. Në tirë që tash jam lagje, live. E dini, e di të Shqipënia ku e do që e. Me datë 18 promovoj albumin Magic Club. Mua shumë e thjesht më ardhë me m'nale me m'kap. Thjesht keni byth, mungo byth, aty kur pap, që aton si keni. Po vlla jo me, se jam live, me m'bo pak me nerva. Po i herë ka shko e hap live-in. Edhe kaq, po ja u thëm, mu si bi njeriu të qafë, po me që e doni si burrat, me që doni me bon si burra, atëherë i keni ra njëri tem që unë e kom përkrah prej fillimit mos si i bie ky muhabet tash, me që doni me bon si pilla sa me krejt. Çka?